And never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes the lesson life. Si quesh, Harry. Harry, me apure të gjithë të këndojmë Someone Like You në një version shumë interesant. Si ndihesh për para kësaj gare? Shumë i emocionuar. Nga vjen? Vin nga Tiranda. Kosovë. Nga Tiranda, Kosova, është rradha juaj tani. Harry, ju përfaqëson. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje, si të quesh? Quhem Harry. Nga vjen? Vin nga Suarika. Pse kjo album në X Factor? Qar ta arrit të realizojë ndrën time. Qa do këndo sot? Turning Tables nga Adele. Sukses. Sa mund të them unë, jam paka shumë i mahnitur, më pëlqeve shumë kontrolin, emocion. Unë do doja ta dëgjoja edhe me diçka tjetër, a jeni dakord? A mund ta këndoj një këngë me të dashurën time? Me të dashurën? Që ka qëri? Që ka qëri ti me të dashurën? Kush është e dashura jote? Kitara ime. Para pak qasësh e lash vetë. Edhe ma lënduan. Hey, slow it down. What do you want from me? What do you want from me? Yeah, I'm afraid. So what do you want from me? What do you want from me? There might have been a time when I would get myself away. Oh, once upon a time now, here we are. So what do you want from me? What do you want from me? Just don't give up, I'm working it out. Please don't give in, I won't let you down. It messed me up, need a second to breathe. Just keep coming. Ishe shumë mirë, shumë shumë mirë, dhe unë kam ndjenjën që ti ndoshta e pak edhe si ngjirur i bllokuar dhe mund të bësh edhe shumë mirë se kaq, pa marrë parasysh këtë kaq ishte thjesht super fantastike. Harry, unë mendoj që ti ja u fitove zemrën shumë gocave këtu në këtë sallë. Dhe jam edhe unë, edhe tu në zvile. Dhe bile do thoja që po të vazhdosh kështu, do kesh më shumë fan se Harry Potter. Faleminderit shumë. Harry, vetëm mos të zemra, të lutem. Bëu më i kujdesshëm. Ti je definitivisht i preferuar im prej këtij momentit në këtë edicion. Faleminderit shumë. Kështu që po, po, po. Harry, duart rokitin e parë në këmbë, po ta jap punë dhe besoj se do të kesh në vazhdim. Faleminderit shumë.
Heri, edhe nga unë ke një po sot. Edhe nga unë ke një po. Urime. Suksese Harry Potter ose Prince Harry si të duash ti. Harry X-Factorit, bëmir. Faleminderit. Bravo.